2 vjet, 2 vjet buk me sy një herë ku pa. Pa, gjithë sa largo 50 metra larg, edhe ju kanë drejtu me telez. Hajde, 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 hajde. U bu një faram pushimi. Erdhëm të shpia. I shumë kallë. Edhe na po mbrojnë nga të nonës, se në të mbrosin ma larg. Pasha, mund më kallëzu në fillim për jetën kur je koll ti fëmijë. Çfarë jete keni bo dhe a ka dallim qysh jeni rrit ju me qysh po rriten fëmia sot? Po. Na 47-ën i ku 4 vjeç. Atëhera ka utë kupi. Utë kupi kanë thonë me që dritën krejt. Nësë me nalë buk me hongër. Edhe me dërzu mish gjanë gjalla me qu. Ti caktojke që kaq mi kila i ki gron, që kaq mi këllamësh, që kaq kila i ki mish me qu, gjalla, edhe mu barazu të me atë shtetin atëhershëm që me kojnë lirë me rënu. Mirë, po nuk dirke. Nuk dirke drithi mu dërzu, se buk më s'flasëm. 2 vjet, 2 vjet buk me sy një herë ku pa. I tha baba djalit axhës, djalit vllavt vet: "Haxhi," tha, "haj, a pa do më na dek ba si këtë fëmijë," tha, "pa shka," tha, "të në cfer?" "A po, ba që tjerë," tha, "po shka?" "A më s'ka," tha, "na i qill mill," tha, "Ali Arifi, helbetna. Ato mekna." Qaj djali i miqës e të pa daj ata, po ba që tjerë. Shkoj, neshtin sabah. Ka shku, a shku thot, nuk ka ditë kush ku po shkon, s'ka pas pengesë. Ka ha ardhe, ka prit natën. Ja kish pas gjetë një kill milla, dy, me thonë, një farë se dile djathit. E që tu ku jam tash me banim, une, a ko një vend që aty, të që e shtalla gjave, që veç me balon, ose nuk ishe po kërkun, a ko një farë peregji madh me lisa. Na prit shumë që pa vjen, a jërë mas darke, vonë, vonë, vonë. Tha baba: "Haxhia mujtë," tha, "erdha pas jetish." A bo në halë në isan, tha, "Vallaj," tha, "ja 2 kila milla, një ata, me a mi ka thonë daj Ali. Ku e le avër," tha, "kum qu zgronajt lisit. Qitu. A ja kum ftet në rasë, në zgronajt lisit. Mirë. E, a ku një motër para me, unë gjallë hala, të dajtë të min valljaka jashtë. Edhe pithet asajna, që ti për motër mërë sylen për dore, e din ti ku është ai lis, e mërë ka një filxhan miell më jav qitë lakno. Që ato 2 kila miell na kanë bon vallaj, atëherë ku i vogël, ma mërmenja, një 5-6 javë na kanë bon, më jav qitë ka një filxhan lakno. Lakno, një 2 kila. Hajde, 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 se ata shkajnë konën, baba jam, me atë gjeneratën e vetë kanë najnë mal, ku nuk ka dalë kupe të vrajke. Kanë najnë që dhe në Garaci rrishin. Edhe, ditë mas ditësh, gruja që ati djallit miqës që ka dek, e haxhijës, ish nuse. U marrë këtë mankë në për raport, në për lamë, për juni, të kajtë, i latë. Pi thot një grua më hollës aty, tha: "Shakoj nuse djali?" Tha, tha, "Allahi ma do da zirë se do në dekuni." Na ishëm tonë aty. Prit, tha, se më ka pun baba, tha, "pak mirë," tha, "ku qiti kulaq." Ajo nuk ishte thmi halo. Halit këzit në pasë një zonin, a konën, atëherë kur u formun si parlament që e shfaqen atje në Kaçanik, a ku Haliti ka dekrën, ti po shpirt, e sa kojnë lenaj, i edhe asaj shoqës djallit mizës atë kulaq. Edhe, a orë në shpi, i pithet në unestan, Bilmet kish bëllë, tomën, ka pahresh zoti, sereka. Shka be, tha, bëma i tra djatë, a i shejse të mi. U gëzova bukën që e pash. Të ju një ajo, jënë hi udba. Dy vetë. Mës jëm rritë e kum ditë tani kushin e ku ata, sa të sa kum ditë. Njënit i kishin pasonën, ufa, Dragotini. Njëni kishin pasonë Dragotin, shkoj Serbis, u të bash, njëni shkonën, me ta. Nuk muj m'ja ditë emnin. Edhe, ka thonë qaj që nuk pja di emnin, tha, o qyre, tha, ballishti po hënka bukë. Atina. Ja kanë kap asaj nusës bukën prej dore. Unë veç pi kqyri. Ata edhe në mogje, nëse e morën ata bukë edhe në mogje kqyrën. Ish pjesa qetër. E morën, kur janë kthy me dalë ata me ata bukë, baba prej mali ka thonë shkoj t'i kqyri fëmijën. I ka pas shpia atëherë dy dyer, në tre kata ka guri. Në ato, në ato anën pi sakaki, baba çerdh, si ka po ata zbëth. Edhe që kanë fluk mas. Kur e kcej gardhin e oborrit me ra n'lamë e gjujtën me mënxere, e kish pas ymen. E kcej gardhin e lamës ra në bahçe e gjujtën, apet pëtoi. E ka pas bahçja një qyshk qështu, pej kajshisë anej, i msheft, iki qaty pëtoi gjallë dhe shkon dalë kallamoq ka shku n'mal. Kur janë kthy ata, nona jem, mas babës, besbelli, edhe ajo nusja shoqja e djalit mixhës, e Haxhisë, unë të kajt mas tyne. M'shajti ai shkau. Edhe m'ra qitu, kur e përmeni hala më tërqethet faqja. M'shajti tha shko te nona edhe m'shajti. Sa vjeç ishe ti atëherë? A? Sa vjeç je kon? Jam kon ja, me thonë 4-5 vjeç, 4 vjeç e gjysë, 4 vjeç, po fëmija ma men shumë, e tash mas lufte harroj krejt, veç ato përpara lufte. Edhe erdha. E kështu bre djali i mirë që kena vujtën se... Po. E periudha e luftës, a, a ju preki hiç? Na në qato të kallzu qatë ranin. Se, si fëmi po moj men se... Hazir Thaçin e vrajtën për dy kila kallamoq s'i kanë dalë e zunë në shpi, të Rëllukës. E vrajtën Hazir Thaçin që s'i ka dalë të kupri me, me dërzu. E vrajtën. E vrajti Pera Shitari. Po i biri ja ka marrë hakin e tina. Po, Muharremi e pat vra në Prishtinë, në hotel Bazhur e ka vra. Sa, sa djem po kur e ka vra. Atë në po ka në Prishtinë me shku. Bëshën tregti ka pak. E kanë vranën Hazir Thaçin e Carrallukës për atë kup. E kanë vranën po sa kanë ardhë prej ushtrie se miqësia katunit me ta. Jo unë që kum ditën, po tani të yni, a din? Edhe thanë e vrajtën edhe Rasimin e Gllarevës. E vrajtën Rasimin, qaj Dragutini, a ka shku sikur të unë që ka ardhë ai djali i fuqishëm, sikur ju i ri, edhe ju ka gju në shpinë. Atina. Ai qetri që ja ko, e ka vra Rasimin. E ka vorrin të shku për, për qev që do atë udha në Gllarevë, në rrujt mulit, sa nervore se kanë lënë me hi. E kanë vra plak Hazir Ademin e Qabiqit për buk. E kështu po dhe me thonë që këna hjek bre bac. Ma nej s'pa di për qëtë, për qëtë ngjarje. E tash mund me m'vet. Dashtë me dalë te, te lufta. A, te lufta që të rësan. A ju preki lufta e që? Lufta na ka prek. Luftë fllist. Na për rob, na për fëmijë. Po që ky djali që dish përpara Lulit, edhe une, u besatum që mos me lshu shpijën. Se e kishëm, e kishëm samtin e mirë për me najt aty. Rëbët e kishëm, shë pa në mal, me gjithë babën e tina plakit, me babë Brahimit, me Haxhin, ata ishin mal fëmija, unë e Brahimi ishëm shpi. Edhe rri shumë shpi. E anej tash në ato shpia, si s'më kanë ra mu, ko janë da vllaznit, janë të mira ato shpia. Njona, padrum, krejt e ka s'kajmë s'kajmë. Shka bom na aty, edhe oborri që rrethu me zid, shë keni po rreth sakakit. I thëmë Brahim, qu shka të thëmija, tha pasha zotës të vetëm, tha, mu kallë gjemë që tu. Ani mirë. Edhe i kishëm bo thasë të millit, asi zallit na, rreth përzorët balkonit, padrumit. Veç i kishëm lonë venat për mu po, se veç një pa hë tenka me shkakoja balona se s'ka ku kush në bo gja, po si shkon kismet. Sa bohi, o të shoh një djalë me kerr pa vjen me re po sa këta martu në luftë, edhe me një kunat, me, me të shoqën e Sinanit, vllajt. O, ku pa shkon e bërë plaqin sot, ta. Me mjerë gjanë, thash. Ik një çfarë gjanë shkësh no. Shkoni. Nuk dalin. Bre, bon, bre, s'bon, pasha zotën. Reja më tha, mu kallë, tha, pa orë që me ne nuk dalë. Brahimi Qobre, tha. I kishëm për një 10 ushtara, 15 në, bar, në padron fjetë, që ishin lodhë është të jetë. Mi thonë që nëse u kallëm, tri si ju pa tramën, o djem që hopë ka fjallë. Ata i të lashën, dikur Brahim dhe qënë më dhe se u kallëm atë që në që djemë. Gjithë kur drejt krimin e vetë ka. Mm -hmm. Unë e metën a barë me Brahimin edhe me Re edhe me kunat. O, hesh një bretha vallahi, sa mu kallë, tha pa dalë ju, në morën qafë, edhe dëllëm. Pasha zotën mëra birë, jena dalë në mal, edhe jena shkunën, që shkëna mujtë, jena shkunën në qëpel të bublit, të Damaneki, me mytë që i kemë fëmijën aty. Kur shkum na ishin kon dalë fëmija në mal, me djalin e vogël. Kur pa ditë mi grah traktorit, për zoti, sikur që thash. Edhe nuk ishin kon aty. Kërsiti i ra turjakës pej kojit, me të. E po, na dhe, pa ecëm, me që të me reja dhe me kunat. Kur na shkunën të hinë turjakë, e kum po djalin voglin me traktor. I kum thonë, nalu bre. I në shku reja dhe kunat e kanë hinë traktor. Unë e metë aty shetit ledrinës. Dy djemë të ri, sikur ju bashkë, sikur ju qështu, po edhe nështë ama të ri. Pigraj një kalicë, po kanë diçka në to. Kur i më shku të tavë, shka keni be tha, o, tha, e kem plagu në be tha gjyshen. A ja ka pas emrin Halla Rahimi, kanë thonë. Aty jam u ramin, se s'u ku kum dit. E, ishte poshtë aty, kur u kapëm për mal me shku, ishte për pjesë. Më thonë, ja unë të hiqe nën këmishën, të zgotën. E në gjithë ja. Ja kanë gjithë për para, e kum kapu në kalisën, e këna qu të këte në mal. Doktor Naimi e dalë, në mal e kam mjeku. Te mas lufta, po gjallë rahmetlia. Edhe, këna nalë mal, këgja shumë rrugë. Hajde, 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 u buni fara në pushimi. Erdhëm të shpia, ishëm kallë, që është të najtëm të do ditë. E kjo e mrama na kapi me në adalet, apet dulëm mal. Mirë po, tre djemë të mëdhaj që të kallëzova në Gjermani, me dy të voglit tu, kerr kishëm, të vëllau të kishna kerrin, vëllau ish ushtar, Sinani, edhe traktorin e kishëm, i na dalë, që shim dalë të në potën mal në Graçevë. Edhe Gërbac, Armulla Xhevati, gjallë është edhe është njeri mirë shumë, lumë ne që e kemë. Tha, shka janë djemë të ri, tha, mas me e tha me ardhë. Tha, shka bërë Mulla Xhevat, tha piqesëm mund për domanekja ne, ka në ushtria. Me tojnë këna që djemë, unë i më nda për ty në marë të fëmija, nuk më ditë gjonë për ta më të këtë erë të që ja orë mas luftë. E këna hjekën. Mue, me shumë popull në zonë aty e sirë tani, neftit, që i përcëllën djemë. Mu më kanë punu me morë traktorin, me shku për Shëvni, se ata na thanë herë për kevë me shku, na kevë si pritejshëm, se se shumë shkia të shkint në myshën me gurë. Po. Edhe këna hecën, kë në Lubirë në kanal, natë, se në nalë udhës. Tha, shkëni, tha, për Malishevë, tha, e hupni piktuit, për si përfaqës dhe, ta keni, Shëvni, tha keni me shku. Atëherë na, U shlirum pi kevës, se the shumë shkijet në myshin aty. Edhe na kanë nalë. Na kanë nalën në Malishevë. Nata kom. Na kanë nalë dy milicë. Të ju kallë Malisheva. Njoni a largu sa që atje, njoni ka shku përpjet, ka lajmëru, ka nalë me tenka me. Na kanë rrëthërku. Allah e jena konë shumë në aty në konë bre. Nështë Nashta ma edhe nashta ma shumë se 1000 robë fëmijë e grajnë ko. Edhe na u sjellën rreth traktora. Njoni erdh, pi thot një profesor të në pension, Nezirit, se Neziri kur na niqen pej molit, nuk ke aty, ja morë fëmijën e ti une. Po. Djalin e ka pas plagum kom, djali i ri, nxënës, shkollës mesme. Edhe na nxoni mu në Lubirt me traktor. Ja kishin dhënë atina një traktor të huj me do të paralizum, s'kan pas çka vrajnë ta, të vrajnë. Edhe kishin rreh Nezirin. Neziri më afru nga atë natën, tha, a dëgjon ku i kom fëmijët, tha, në traktor i kom. A, a bre, tha, si s'kem pare, tha, kanë me në mytë fëmijët, thash, për kohë për pare, me stanin, 10.000 markë i kish në me veti. E na nisë për Malishevë. Si të kallzova aty, u kallë Malisheva. E kanë marrë ato, kanë qu mas do baraka që aty. E njësh në krejt çka pe thojnë. Se po ta epet rinë pushkën e vrajti, kun thojnë na, e ty pa të lirojmë me thmi. Unë tha një njeri humanitar, U gjall ai njeri, tha dhe, tha, vramni kur doni, tha ato s'e bojnë. E rrenë edhe aty. A orë të traktorit, tani, ta, ata, unë i në traktor tam. Njëni po më thet, tha, zhdyp tokë, tha, zhdyp tokë, tha, tha në fjallin serbisht, shteqe, tha, dryp tokë. Thash po, mara, tha se s'kymë, tha, ish dy minuta, ashtu. I ka bërtit një oficer pe tenge. Tha, a më njëksh pas kolë. A kole, tha, lëshojnë një jerin, tha se pe qituj, sa ku më të vra, pak pa dokë, shaj ka gjeta. A ka në një dhe pe tyne që ja ka marrë menja. Lëshohe, tha, tha, bërko, tha, pravas të Albania. Unë e këshna traktorin për para e për mas, të më në tishnë unë, këna hecë. Kolonën në kështë bandorë në Dragobil. Unë ai këna kalu. Këna shku në bjeshtë të Rahavecit, kanë thonë pritni. Ishin po ushtria Serbosllave në kanë nalë. Në kanë nalë, nalu, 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 natën në kanë nalë. Në kanë shtinë malë me gjithë traktora. Edhe, po në kanë shtinë malë aty, në kanë zhdojtë fëmijën. Tha, ra nisë në qitu, tha se qëtar vje komandanti, dy ushtarë. Thash, po bre, e kanë lemru ato. Se një kur i tha, tha, thuj, tha, komandantit mërë mitralezin e shkurt, s'po do me thonë shqip, se serbisht s'do me folë. Tha dhe hajde këtu. Kur e kom po ato të ardhën me bateri në dorë, se baterinë e shishnë, se tërë, i kom dorë për para. Po ku po shkon? Ushtari, thash, po të me dorë për para më komandantit. Edhe nuk e, nuk e veta i për pa urën, zguzot se me mbroj, kom dorë për para. Ku po shkon, thash, te ti, thash, ka më dënë të unë, të më karau. Ding, ding, nej, me ta pip kom. Dhe ktheu të të Se thëna po mbrojnë nga të nonës, thëna të mbrosin ma larg. Ktheu të të mija. E na shku aty, na kanë maltretu, veç ka derë zotë që ato ma të keqen i kena pështu. Tha, ki gru, thash po, tha thirrë tha nga ta nga, tha që të tha folni, tavolinën ja pruntën, dritën e kish, tha më zdisni larg a larg. Tha ka ushtar, thash sa ka dush moli ka ushtar, pse aja bësh në qefin ati me u kojta? Thash po, ata vinë me lypë për në për mal, jo, a, jo me rëbë me thmi, bre, kja lufë, kështu më, psa këna bona? Shuj, tha, Nxjerri thash a ki në xhepa, tha ja, ki më vra qitu. Se njeri po habit ke, i kum pas 100 marka në gjeti, po s'më ka shku dora. Ka shku të ato një mit që në konë. Ja kum qitë tap, i ka kap kërk në xhep. Tha letrat, e këshna librezën e ushtrisë, se pasosh e jalash që ti djallit që foli. Se tha nuk vraft, e di që unë djalli jam. Tha qonë kom. Tha, hinë tha ranë, sa ishin ranë, fëmi e gra, tha me shpërthaku, ata lypshin dukat e lypshin. Tha mo bra mas ma bo ato hën, e këshna gruën tam aty në ranë, nona e shpërtanej, të një gratë huja, shka pa di kushën kom. Por kum shpërthaku gruën tuk, ku më rani që tërka, ku mboh nona jam me bre, pe kiametit, Thash shpërthakoj, tha, thash mo bre, thash se gjëna o ki gru, ti as mija, thash bre, mo bre, po me si kishë morë 10.000 morë, ka u zbut. Po. Dikur kur po që ju ngushtu, a ngija, tha lej, tha, që në hybni në për traktora, perke sa bojë ta kom. Tha, ti tha, me rrethmin me një traktor, tha, këton tha, që të nëzirë, nëzirë ka po, tha, ke me vra. Tha, dil sa largo 50 metra larg, edhe ju kanë drejtu ma në mitralez. Piskatën fëmija ti në morë dhe kur, thash, o, sërbisht tani unë për menija, i thash, o, nuk e vret, bre, thash, se i pas ka hije me kon kryetar shteti ky, që të duke me thonë. Tha, e nuk pa du, tha me vra, tha pra. Tha, thirrën e të vjen. Nuk u nguzu me thirrë shqip, sërbisht edhe na thet nej sa nej, ja kum thirrë hajde, na kanë thonën drejt për Shqipëni me shku. Ferki Sabahit e ka pas dhonë na të hecë që ashtu ku e na shkunën në Xerxe u do këtë dritë toka plot fusha dhe në kon të hujat një thmi peshovë në, në përdhan ta me në 3-4 vjeqe nashta 5, nuk, 5 vjeq nashta edhe i këna nalë traktorët me shku me marrë Nuk na lanë qatë mu afru, qatë e dhane edhe kenë të në mytë. E kun vetë për atë mi masanej, e ka morë dikush. Ku e na shkunën, në Përzeren, ishin kun dy policë, na kanë thonën, ma janë gjallët me sajdi knej, për ja 50 metra ma larg. Tha, ikni, tha, saj udhe. Këna ikin a donë në Lushnjë për Zarenit, kanë najtën se kolonën e tonë që i lamë na kanë punë tani me qera mjete. Kolonën tani të ardhë ata kom të përcjell në enamet rrugës, shkajnë ako me automjete tani, kanë dalën pej Dragoshe, kanë dalë pej Përzareni, pej Padrimi, u bomë shumë kolonë, edhe ata të dalë, na kanë najtë dy ditë e dy net në kolonë. Ata kanë hecë kom që i kanë derdhë aty te kufini. Kena shku në kufi, unë jo shofer, jo me ditë ka, ju më hi dallash në këta. Njoni më dulë për para, më bërtiti aty, tha, nxirri dokumenta, thash, në Rahavec në Ganol, aty një allash që to. Njoni pej dere oficer me gradat nalta, i tha me së ngosë, tha, Hyp tha në traktor, tha graj traktorin me thmi, tha se kur të kthehesh ti s'ki me na gjetë këtu. Edhe kemi shku në shtëpi, kemi najt tre muj ditë, jena ardhë, djegën, vranë, dhe shoqja jem i ka posën mixhën të vranë, vllaun të vranë, kushanit e vranë, sa që një kajtazin, edhe Rizahin i kanë lidhë për stogët, më lagët të i kanë djegë për gjalli. Te qito mo, s'kom shka me thonë. E qysh po duket tash mas lufte kur kur pe sheh rinin tu e lshu qit vend që keni hjek ju për qit kjo është, kjo është kështu. Ato na kanë punu shkau e këto pe bojnë vetë. Se mas pari pe krynë shkollën, punë s'pa ka. Sigurim nuk ka të mjekit. Jetë pa punë. Bile e përcjell ai ditë që të vetën një vajzë, një gazetar si ju në Prishtinë, tha, a je martu në tha jo mëre, tha, çfarë, tha, sa, sa kom atë punë, tha, në shkollë, tha, se më përmoj vetën, tha, më martu. E kjo ju ka punu pej skomës, pa sigurim, pa punë, policia tonë pa vrohen, as kanë sigurim, nxonësat, Të mësojnë mësusat, po as ata s'kanë sigurim me rrogë pake, policia më pake, pasha zotën, më ka ardhë në bile vetë ai djalë, tha, e ndalë bre prej minerës, që ken, po. që ken nuju, minator, tha po, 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 i ndalë Kosovës, po, tash po e punojmë vetë këtë punë. E që ato traunat i kalum me lëmë sheqer, mirë po vallaj rënia pa ikin, s'pa kanë perspektivë, s'pa kanë rrogë, s'pa kanë punë, edhe që ka të të me majtë për një jetë pak më të mirë. Për fund, çka, çka ju kishe thonë krejt t'rive? Për fund, ju lutna me se të shëni vendin edhe në hongë shumë dhe, se djali jam i madhi po edhe me pas ditë që më gjonë shumë ka gjithë, Qysh na hongër dhe në Gjermani si na shku. Se fëmija tash atje me fakultete me punë, po ata pleq vinë, fëmija vinë dhallë. Ata fëmijë nuk vinë të mos, a kanë rrethin e vet. E kështu që na kena patut na që kem u plak sikur shumë shtete, pa reni. E kjo është, që kjo dome ma i madhi për neve. Kështu dhe bëtë.